Sot në Gjakovisht e saktuar të mbaj një mbledhje për bashkët e qeverisë së Shqipërisë dhe asaj të Kosovës, në kuadër të mbledhjes të tilla për të rritur bashkëpunimin mes dy shteteve. Por Kryeministri Edi Rama konfirmoi dje se nuk ishte dakordsuar me Kryeministrin Kurti për zhvillimin e kësaj mbledhje. Ky zhvillim i rëndësishëm tensionon dhe më tepër marrëdhëniet mes qeverisë shqiptare dhe asaj të Kosovës, pas tallazeve të vazhdueshme gjatë viteve të fundit. Rama dhe Kurti kanë patur një marrëdhënie të vështirë me njëri tjetrin që prej fillimit, e cila u përkeshësua në momentin kur lëvizja vetvendosje hapi degën në Tiranë duke rivalizuar politikisht rilindjen socialiste. Mirë po situata duket se është ndezur fill pas tensioneve në veri të Kosovës, për të cilin Kryeministri Rama ban qëndrime të kundërta me Kurtin, i cili për disa kohë ka nisur të përplaset me ndërkombëtarët, të cilët sipas tij po e pengoi të vendoset ligjin e veri të Kosovës, si dhe për të mbrojtur sovranitetin territorial të vendit. Në këto kushte duket se raportet Shqipëri-Kosovë janë në nivel të ulët historik, ku qeverit nuk komunikojnë siç duhet me njëra tjetrën dhe kryeministrat kanë nxjerr shpatat.